Këto net kam zbulu, kam zbulu unë në veten time, sekretin pse këtë xhami na e boni neve Zoti Madh, se e kanë meritu muslimanët shqiptarë këtë xhami, vallahi. Elhamdulillah. Këto net kam pas vetëm emocion. Mbrëm tha një motër, dikush nga motrat muslimane mbas namazit natës ka vënë shami dhe tha për vene xhematit bëjnë tekbir Allahu Akbar për Zotin, elhamdulillah. Po sa e sa vet, po sa e sa vet kanë pas emocione dhe kanë pas zhvillime pozitive në jetët e tyre në sajë të këtyre përjetimeve që kemi pas ne këto net Ramazan. Tek e shifja veten time mbrëm edhe parmbrëm, sidomos mbrëm që iku zëri fare. Vallahi kthehesha nga ju vetëm turpi nuk më kalon domethënë që me qaj se thoja si ka mundësi domethënë këto net kaq të rëndësishme sikur Allahu xheleshanuhu mbase nuk do që unë të përkushtohem domethënë e shifsha me veten time planin tim personal asgjë tjetër. Po ja vallahi Allahu bën mrekulli elhamdulillah sot edhe zoni erdhi çik më mirë se dje u thika fare. Po na solli edhe Egzonin Allahu ja shpërbleftë nga Kosova ja boni Zoti sebep që mu fal falje të bukur edhe të kënaqshme elhamdulillah. Vëllezër neve sot tani do të falim namazin e vitrit është shumë e rëndësishme koha e lutjes. Shpresoj shumë të jetë natë kadri, nata 27. Po si mendoni juve, unë këtu kam pa njerëz kanë ardhur për herë të parë sot, njerëz që i njoh, duke i taku duke hy. Si mendoni juve se dikush thotë, o Allah më fal edhe Allahu s'ka për ta fal. Me gjithë këtë dashuri edhe me gjithë këtë përkushtim edhe përjetim që neve kemi ardhur, e me shumë sinqeritet nuk dëshirohet Zot mirë, nuk ka për thonë Allahu, subhanallah, më i madhi bujar, më i madhi falës, vallahi. Unë e lus Allahun xheleshanuhu që Zoti t'i pranojë lutjet tona. E lus Allahun xheleshanuhu që ne na fali, na mëshirojë inshallah të na shkruajë prej atyre të cilët shpëtojnë një herë e përgjithmonë nga dënimi. E lus Allahun xheleshanuhu të i pranojë namazet tona, duat tona, agjërimin tonë. E lus Allahun xheleshanuhu të i zbusi zemrat, të i pastrojë kraharoret tona, të na shtojë më shumë dashuri për njëri tjetrin. E lus Allahun xheleshanuhu që ne të na shtojë dashuri për Zotin në radhë të parë. Për Profetin e Tij, për Kur'anin, për xhamitë e Allahut xheleshanuhu. E lus Allahun xheleshanuhu që ne të na përdori për mirë në këtë dynja dhe inshallah dalim faqeparë përpara Zotit tonë në ditën që do të dalim para Allahut. O vëllezër edhe një herë, Zoti ju nderoftë, edhe të lutemi të gjithë bashkë. Në momentin që imami bën dua, unë kam shumë dëshirë edhe ta ndjej duan inshallah, të buçasim kjo xhami me amin me lejen e Allahut xheleshanuhu. Allahu ju nderoftë, bëhemi gati për namazin e vitrit.